Për këngën që bërëm. Jo, hala s'e kam po. Po qa, qa, me qa bëresh? Ja, me punë shpije me gjëra. E shoh. E shoh. Më duke shumë mendjemadhe nganjëherë. Ka raste dhe jam. Je çikë zemra. Dhe s'është gjë e mirë. E thënë nga ti është mega kompliment. Ja, seriozisht. Ta, jo, zi mos më ladhë. Je çikë, a, Gigjo, a është ti çikë mendjemadhe, nganjëherë. Kur ma thotë ky mua, dhe me thënë, jo kompliment që është, po. E Gigjo, seriozisht. A është mendjemadhe? Ha. Po më? I pëlqen egoja, i pëlqen. I pëlqen, e ka çikë. I pëlqen. E ka çikë të tepërt. Që t'ia flasin që të themi të gjithë, Loredana, Loredana, Loredana është më e mira, po Loredana. Nuk është e vërtetë. Jam permaloza. E ka qefi që ka. E ka qef më dhe ka të teprume. Po. Ua, po e ke jo zemra. Nuk është e vërtetë. Unë jam permaloza po. Atërlije. Jam atërlije. Një. E, unë i pranoj ato që jam, o njerëz. Jam atërlije. Po pra je atërlije në momentin që... Atërlije? Që ti... Ma përkthe pak, ma përkthe pak. Jam atërlije. Do që njerëzit të flasin për ty, ke dëshirë. Nuk është e vërtetë. Vetëm S'ka ndonjë gjë mirë. Po nuk është e vërtetë o njerëz. Po si moj s'është e vërtetë tani, ke dy vetë këtu që po ta thojnë të vërtetën, ti thu s'është e vërtetë. Ça po thu? Po mase njoh dhe çik veten unë apo s'ka gjë. Si? Mase dhe njoh pak veten unë apo s'ka gjë. Po jo mos e të njohim edhe ne se jena tu jetu me ty. Jo, unë jam shumë autokritike, mos mendoni. Jena tu jetu me ty. Mos më shi, mos jap si. Ë, më saktë është kjo, jo se është mendjemadhi, po nuk do t'i evidentosh gjërat e këqija, do t'i evidentosh